Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Veç pres franga i kam. Ka qenë kjo fraza e cila ka shoqëruar Ledrin në koncertin e fundit. Si shumë artistë të tjerë, edhe Ledri Vula ka nisur me turin e koncerteve në vendet të ndryshme të Europës. Nga një koncert i fundit, një moment shumë interesant është bërë viral në një rrjete sociale. Nga një koncert i fundit, një moment shumë interesant është bërë në rrjete sociale shumë virale. Gjatë performancës, Ledri ndalet një moment tek njëra nga fansat e pranishme dhe bisedojnë për syzet e kësaj të fundit. Apo Mishet e pyet Ledri vajzën duke bërë humor nëse janë origjinale apo të blera në Turqi. Në fund, Ledri ja kthen syzet fansës nën pretekstin se asaj shkojnë më shumë.